Banorët e një lagje të Studeniçanit të revoltuar po kërkojnë asfaltimin e rrugës ku jetojnë. Nga pluri dhe gropat veturat mezi po lëvizin, banorët thonë se edhe veturat po u prishen dhe janë të detyruar për çdo muaj t'i dërgojnë në mjeshtër. Lunin të anët në mbiti, çdo heron të premtu, as gjonë zbon. Si kryetar komune, se në të marë masa kur gjonki. Po këshirën ka mos në pranve, bjeshkave me shku, me ponu, me se në të aktu të ne, bashkë 21 shekulli kjo mbarë me rritën për fshatin Studeniçan. Pa asfaltu. Edhe ti me kalu çdo ditë është fështirë këto, edhe në kam me kalu, jo që me kere, pluni matë në mbiti, pluni në përshpije në mbiti. Nuk është kjo që stash, kjo është shumë pimoti janë kjo. Uroj dhe kërkoj nga kryetari që sa ma shpejt që është e mundur të regulohet kjo gjendje, sepse është e vetëmja rrugë në teritor të komunës së Studeniçanit, e cila është rrugë shumë e frekuentume, dhe rrugë që është përdorë më herët si alternative për të dërgu deri tek qendra e Studeniçanit. Kryetari i komunës Azem Sadiku për televizionin 21 deklaroi që presin pas një jave nga Ministria e Lidhjes dhe Transportit të bën shpallje dhe për të parë se cila kompani do ta merrë tenderin për asfaltimin e kësaj rruge, sepse siç u shpreh dokumentacioni është gati. Për këtë projekt, komuna joni ka fitu mjetët nga Ministria Transportit që ka marrë qeveria kredit nga Banka Botërore dhe ati ka pas disa vërejtje për projektin këtë pjesën që kalon afer lumit, afer, dhe ati ka pas vërejtje që të vendoset një mur dhe vendosen mbrojtëse të hekurit aty. Sa është e një 250 metra pjesa e lumit. Edhe ato i kemi përmirësu dhe ta shpresim që shumë shpejt Ministria e Transportit ta bën shpallin për këtë projekt. Ndryshe, kryetari Azem Sadiku, vitin e kaluar premtoi që deri në fund të viti 2022, rruga 5 në Studeniçan do të përfundoj. Me gjithatë, tani jemi në fund të viti 2023 dhe punimet ende nuk ka nisur.